zbardhe dosja e plotë e përgjimeve telefonike dhe hetimeve policore, të cilat vunë në prangët e karabinierve të Palermos mbrëmjen e kësaj të diele, Giuseppe Gutadauron, i njohur me novkën doktori i cili bashkëpunonte me grupin mafios të narkotikve, Cosa Nostra, dikur shefi spitalit civil të Palermos, Giuseppe Gutadauro, u dënua në 22 maj të 2002-shit për bashkëpunim aktiv dhe pjesëmarrje në grupin e strukturuar kriminal të Cosa Nostras. Në mars të 2012-s, Gutadauro fitoi lirinë e megjithatë ishte në përgjime të vazhdueshme të policisë të cilët vërtetuan vijimin e koordinimit të trafikut të drogës nga doktori. Sipas mediave italiane, në dosjen e timor është dokumentuar një kanal droge i cili ishte krijuar nga doktori dhe një shqiptar për furnizim me kokainë nga Amerika e Jugut. Përgjime telefonike kanë kapur një bisedë për një ngarkesë droge, e cila pritej të mbërinte në Holandë, ku doktori dëgjohet të thotë se 100 kg kokainë mbërinte çdo muaj në Rotterdam, nga ku 25% të parave të drogës i merrnin doganierët. Hetimet kanë zbardhur fijet që lidhin kreun e trafikut të drogës me drejtues të institucioneve bankare, ndërreshta bie në sy edhe konflikti i hapur me Gutadauros dhe ish deputeti dhe ish ministri të qeverisë së Silvio Berlusconit, Mario Bacini. I biri doktorit, Mario Carlo, ka dalë gjithashtu në përgjime telefonike si një ndër krerët e bandës së drogës. Mario Carlo drejton të gjithë punën në teren duke ndjekur me përpikmëri urdhrat e tatit, kalimi i trafikut të drogës nga babai tek i biri. Ka qenë një nga detajet karakterizuese të Cosa Nostras, ku lidhjet familjare kanë komplikuar shpeshherë skemat e trafikimit të narkotikëve.